kemi bërë një takim për dy çështje, për këtë çështje dhe për çështjen e këshillimit kombëtar që çështja dje është iniciuar publikisht zyrtarisht. Kanë filluar të mbrinë pyetësorët në për shtëpi, do shkojnë në të gjitha familjet. Dhe njëkohësisht edhe nëpërmjet kanalit digital, ndërsa Partia Socialiste nuk i jep shansë të dytë askujt që e ka vënë në pozitë vështirë në sytë e njerëzve, duke gënjur lidhur me një aspekt kaq të rëndësishëm të jetës tonë publike, kështu që s'ka shansë të dytë për askënd që bën deklaratë të rreme lidhur me jetën, me vëmëtarin, me gjitha të aspekte që kanë të bëjë. Ne nuk i kemi asë një borç presidentit të Republikës Turqisë, si kunder asë presidentit Republikës Turqisë, nuk në kanë neve asë një borç, sepse mes miqë dhe në një misi vlazërore nuk ka borxhe. Këta janë zgjedhje vendore, janë zgjedhje për komunitetet, ne nuk do bëjmë një luftë për jetë a vdekje,